Kriston është arestuar në Lipjan pasi ka ushtruar dhunë fizike ndaj dy vajzave të tij të mitura, të cilat e kishin raportuar rastin në polici. Viktimat janë intervistuar në prezencë të punëtorit të qendrës për punë sociale, dërsa i dyshuari, pas intervistimit me vendim të prokurorit, është dërguar në mbajtje. Privatësinë e dy vajzave të mitura nga qendra për punë sociale nuk pranuan të japin detaje, por ata thanë se vajzat janë dërguar në një vend të sigurt. Fillimisht dua të theksoj se ne si institucion, si qendër për punë sociale e nivelit lokal komunal, këtu në komunën e Lipjanit, normalisht dhe më thonë e kemi një strukturë të kornizës ligjore, administrative dhe profesionale. Në të gjitha rastet të cilat kanë të bëjnë dhe më thonë me mbrojtjen e fëmijëve dhe familjet në nevoj, normalisht që i ofrojmë shërbimet tona që i përkasin domenit të mbrojtjes, rehabilitimit dhe reintegrimit. Normalisht dhe më thonë në të gjitha rastet shkojmë fazë pas faze, sepse normalisht kalojnë dhe më thonë edhe nevoja të klientëve tonë për rrethonat të ndryshme, qovë neglizhim, abuzim, keqtrajtim, edhe në rase dhe më thonë konkrete të gjitha veprimet mirën dhe më thonë detaje. Fatbarësisht dhe më thonë që institucionet si qendrat për punë sociale ka një strukturë dhe më thonë të organizimit punës që filtrohen të gjitha rastet për mes punëtorve social, edhe ata janë dhe më thonë thirën profesionalisht me krye detyrën e tyre. Në korniza ligjore normal kanë mbikëqyrje prej instancave të mbrenshme, po edhe prej instancave jashtë, në njërë që puna dhe më thonë tjetë ma produktive dhe ma rehabilituese, reintegruese për çdo fëmijë ose të mitur që është në nevojë për mbrojtje. A janë vajzat të sigurt? A janë dërguar në vend të sigurt? Kjo do të thonë na përcjell me mbledhje ditore sipas rastit javore, kështu që gjithherë do të thonë rastet diskutohen, trajtohen, bëhet një plan i shërbimit dhe normalisht do të thonë vjen pyetje e cilat janë nevojat primore dhe mirën për bazë, do të thonë nevojat primore. Në rastet të tilla, kur ka keqtrajtim fëmijëve e para, është dhe më thonë më siguru që fëmijët ose të miturit janë mirë në shëndetin tyre fizik dhe psikologjik, ma dej vijen pyetje dhe më thonë avokimin interesa tyre, ku e gjojnë një ambient ma të ngratë dhe shkujnë në detaje ose shërbime ma specifike, varsisht prej natyres dhe më thonë, që vlerësohet prej ekipes profesionale. Jo e dini dhe më thonë që qendra për punë sociale ka dhe një organ të kujdesarisë, mandej e ka dhe një tryezë të menaxhimit të rasteve me rrezik, dhe më thonë të mesëm dhe të lartë. Nëse raset janë të natyrës tillë, automatikisht i nështruhen, dhe më thonë, tryezave të tilla dhe organit kujdestarisë për me ofru, dhe më thonë, format të ndryshme të mbrojtjes, njërë që të mija më një sigurt.